Sikur që e tha ma herët, si institucion që është Bashkësia Islame, na të fuqishëm mund të jemi vetëm kur jemi të bashkum. Edhe mund do të thotë të dalim ballë sfidave që apo atyre planeve që po pregatiten, do të thotë për me na coptu si shoqëri e mandej me vepru shumë ma lehtë me, me neve. E, bashkësia Islame pa marrë parasysh, na nuk duhet pretendojmë se jemi të përkryer, po të bashkuar, të unifikuar, do të thotë si, si një trup jemi shumë ma mirë, shumë ma të fuqishëm, edhe në këtë mënyrë duhet me vazhdue se sa me ra ndikimin e planeve të tjere që mundohen neve me na përça. E inshallah, na jemi të, të thotë të asaj vije që i, i zbatojmë, i, do të thotë i, i praktikojmë parimet e islamit që kërkon prej neve me urtësi, me me mençuri, me zgjuarsi, me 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 durim, me vendosmëri, me i kalua këto sfida, Allahu inshallah na ndihmon.